Deputeti Elmire Qica. Faleminderit kryetar. Vetëm për saksi. Ne po më duket tu jemi duke e diskutuar projekt ligjin për buxhetin për vitin 2024. Është e pasakt çfarë tha ministri që janë ndau për stadiumin e Ferizajt 12 milion euro. Për vitin e ardhshëm vetëm janë bërë 1.5 milion euro. Për vitin 2025-2026 është e vërtet që shumë e tërseshme, për 3 vite është 12 milion euro. Po na po flasëm për 2024. A ka me qenë kë, minister, për vitin bugjetor 2025-2026, është diçka tjetër. Po për saksi do të me thonë çfarë është. Një minut. Zoti minister, tash e thatë realitetin për 3 vite. Tash thatë realitetin. Për 3 vite thatë bugjetin. Për 3 vite, nuk e thatë sumarët. E thatë e realisht për vitin bugjetor 2024. Dhe për 3 vite, ka kohë.